4 muaj pas nisjes së procesit të vaksinimit dhe marrjes së vaksinave vetëm përmes donacioneve të hënë në Kosovë, arritën 81.900 dozat e para të vaksinave të blera nga qeveria. Ministria e Shëndetësisë përmes një postimi në rrjetet sociale njoftoi se marrjen e këtij kontingjenti do të vazhdojë procesi I vaksinimit edhe për kategoritë të tjera të qytetarëve, sikurse ja atyre në moshën mbi 55 vjeçare. Gjithashtu mundësi të vaksinimit kanë edhe ata qytetarë që aplikojnë për viza. Procesi I vaksinimit pa ndonjë pengesë mes tjerash po vazhdon edhe në 7 komunat e tjera më të mëdha të vendit. Në Prizren deri më tani janë vaksinuar mbi 12.000 qytetarë. Arbnore Nishori mbikëqyrëse e procesit të vaksinimit në Prizren, tha se qytetarët vazhdojnë të kenë preferenca sa I përket vaksinave. Po interesimi është I madh edhe I qytetarëve të cilët nuk I përkasin kategorive, prandaj edhe jemi të detyruar t'i kthejmë dhe të presim në kohën kur na lejohet edhe neve për t'i vaksinuar. Për momentin vaksinojmë qytetarët të cilët aplikojnë në platformën e Kosovës dhe kanë terminin e caktuar. Në dispozicion kemi të dy llojet e vaksinave, preferenca është më e madhe për Pfizer. Nishori megjithatë nuk e di sa doza nga kontingjenti sa po ardhur në vend do t'i takojnë Prizrenit. Në 24 orët e fundit në vend janë vaksinuar 6.975 persona në nivel vendi, ndërsa në total mbi 170.000.